Një besimtar i vërtet është ai nga dora dhe gjua të cilit njerëzit dihen të sigurt. Një besimtar i vërtet asnjëherë s'mund bëhet pjesë e asnjë lloj ekstremizmi. Përkundrazi, ai shpesh herë bëhet burim paqe dhe sigurie për të gjithë njerëzimin. Toleranca, mirëkuptimi dhe harmonia mes të ndryshmëve në besim është një vlerë. Arsimi dhe shkolla janë faktori më i rëndësishëm dhe i patjetërsueshëm për të minimizuar radikalizmin dhe ekstremizmin e dhunshëm. Arti është shpreha më e mirë e diversitetit dhe i dashurisë për të bukurën. Ndaj, kështu siç jemi të ndryshëm, le të jetojmë në paqe, në harmoni dhe me shumë dashuri. Ne, në çdo rast, duhet të bëjmë më të mirën tonë për të ndihmuar fllatin e dashurisë, tolerancës dhe dialogut. Që ky fllat të mos pushoj kurrë, të fryj papushim kudo dhe kurdoherë.